Numërimi i votave e në qarkën e Gjirokastës me fitorën e tre mandateve nga socialistë dhe një mandati nga partia demokratike. Si pas të dëna vezurtarë, në 207 qendrat e votimit të numëruara a partia socialiste mori 24.531 vota, partia demokratike 13.971 dhe lësëji 5.778 paritur të fitoj një mandat. Ndër partit e vogla e kartë të arsërënditur partia social-demokrate me mbi 500 vota, Në zjetë e 2017, socialistët kishin fituar në këtë qarkë tre mandate partia demokratike një dhe lëse i një, por në këto zjedje qarku ka një mandat më pak për shkak të rënjesë numri të zjedhësve. Në qarkun e vlorës, partia socialiste me rrëth 59.000 vota mori 8 mandate, partia demokratike me 32.128 vota mori 4 mandate, ndërsa lëvizja socialiste për integrim me 6.202 vota nuk arriti të fitoj mandatin e 4 viteve më parë. Partia Bindja Demokratike me rreth 1700 vota u e te katërta në këtë qark. Edhe në zgjedhjet e 2017-të socialistët kishin marrë në Vlor 8 mandate ndërsa Partia Demokratike 3 dhe LSI 1 mandat. Në qarkun e Korçës fituese është shpallur Partia Socialiste me 60542 vota, të përkthyer në 6 mandate. Partia Demokratike ka marrë 50479 vota, që për llogaritje në 5 mandate, ndërsa LSI nuk ka marrë një mandat. Nëse ja rriti të kumbulloj vetëm 8488 vota në këtë qarkë, nga mbi 19000 që kishte marrë zgjedhjet e katër viteve më parë, socialistët në këtë qarkë kanë një rënje me rreth 2000 vota në këtë zgjedhje, krahasuar me ato të vitit 2017, ndërsa Partia Demokratike Aleanca për Ndryshim ka një rritje me mbi 8000 vota. Në zgjedhjet e 2017-s qarku i Korçës i kishte dhënë 6 mandate Partisë Socialiste, 4 mandate Partisë Demokratike dhe 1 lsi Në të tre qarqet u shënua një një lartë vota shtë pavleshme rrëth 14.400, kështu në vlorë si pas Komisioni Qëndorët të Zgjedeve, janë evidentuar 4.730 votat pavleshme në Gjirokastër 2310, ndërsa në kortë 7.375. Në të tre qarqet dikojnë prani në praninë në Zgjedeve mos këthimi nga Greqia i disa mira emigrantëve shqiptar, ndërsa dita e votimit nuk shënoj incidente. Për zërën Amerikës nga Gjirokastëra, Raymond Kola.